Një situatë e pakëndshme u krijua mbrëmjen e së hënës brenda shtëpisë së Big Brother VIP, gjatë një loje të thënë nga vëllai i madh për vajzat, të cilat nuk duhet të flisnin me dijen për të fituar një surprizë të bukur, si duhet shkaktoi tensione mes Luizit dhe Kiarës. Kiara Tito i ka mbajtur qëndrim Luiz Ejlit, pasi ky i fundit arriti që të prishte emisionin Sekret të Vajzave përmes saj. Në një moment Luizi zë Kiarën në një cep të lavamanit të tualetit dhe nuk e lë që të dalë nga aty, ndonse kjo e fundit e përsëri disa herë që nuk po ndihej mirë. Pavarësisht tentativave të vajzave për ta ndihmuar Kiarën, ato nuk e arritën qëllimit. Kur e pan se Tito nuk po ndihej mirë, vajzat i thanë që të fliste me Luizin. Duke qenë se sipas Kiarës, Luizi nuk e kuptoi që ajo realisht po ndihej keq aty dhe bëri çmos për të prishur lojën, i ka mbajtur qëndrim. Duke parë se si Kiara po i mbante qëndrimin, Luizi ka nisur që të bëjë të gjithë punët e shtëpisë. Madje në një moment Olga Gixhari thot moderatorës që ti mbaj më shpejt qëndrim Luizit, se ka bërë zic vendin ku është larg saj. Kiara i kthehet se nuk është me buton dhe se pavarësisht gjithçka, ajo e don Luizin.